Kemi folur për gjatë gjithë këtyre ditve për një ngjarje të rëndë, që ishte ajo e ndodhur në Kosovë, vrasja e Ilirit Donës, por një tjetër ngjarje ka tronditur Maqedoninë e Veriut, dhe këtë radhë viktimë ishte një vajzë vetëm 14 vjeç, dhe me sa duket kemi zhvillime të reja që vijnë nga Maqedonia e Veriut, është arrestuar autori, ja do të na e shpjegoj gazetarja, është arrestuar autori i këtij krimi, dhe unë do të lidhem direkt me Maqedoninë e Veriut, me Shkupin, ku kam aty gazetaren tonë të Euronews Albania, Ferikan Iliazi, për të na dhënë detajet e fundit. Mirëmbrëma Ferikan. A mund të na raportosh detajet më të fundit? Ne, po atë duke marrë parasysh se konferenca për media ka filluar vetëm para disa minutash. Konferenca për media të ke fjalën për një konferencë. Konferencë. Po. Po. Okay. Po. Konferencë e jashtëzakonshme të cilën e ka thirrur ministri i Brendshëm Oliver Spasovski, pas informacionit që në bashkëpunim me autoritetet turke është arrestuar vrasës i vajzës 14 vjeçare dhe një 74 vjeçari para disa ditësh, për çka kishte një bujë shumë të madhe në Maqedoninë e Veriut edhe për shkak të moshës së saj, por edhe për shkak të përfshirjes së babait të saj në inskenimin e rastit apo në mënyrën se si është rëmbyer ajo, duke i ndihmuar gjithë atyre personave që kanë marrë pjesë në rëmbim dhe pastaj vrasje me informacion se kur lëviz e vetme nga shtëpia në mënyrë që pasaj ta marrin dhe t'i kërkojnë para nënës së saj, për të cilën kishin marrë vesh që kishte shitur një banesë dhe kishte faktikisht një shumë më të madhe parash në dispozicion dhe thjesht kanë ndeshur që ta shfrytëzojnë vajzën për ta shantazhuar nënën. Mirpo ende nuk është e qartë as nga prokuroria as nga policia se çfarë ka shkuar keq pas rrëmbimit të vajzës e cila është likuiduar pas vetëm 2 orë gjysmë, ende pa kërkuar as paratë rishfet dhe domethënë ishte marr vesh që është e vdekur pas një jave, domethënë ishte e groposur në një vend diku në periferi të Shkupit dhe për shkak të këtyre detajave, këtyre rrethanave edhe ndoshta ishte edhe më e trisht dhe vetëm dje kishim një konferencë për media të prokurorisë dhe të policisë me detaje për të gjithë arrestuarit, persona të cilët kishin ndihmuar në gjithë këtë rast, mirëpo autori kryesor ishte ende në arreti dhe pas informacioneve se fillimisht kishte ikur në Serbi, në Bullgari, informacionet e fundit flisnin se ishte në Turqi, mirëpo s'kishte informacion konkret. Dhe tani kemi një konfirmim apo arrestim që është ndihmuar nga autoritetet turke. Ferikan, po, është kapur në Turqi, atëherë ekstradimit. Ferikan, edhe një sqarim, është kapur në Turqi the vrasës i 14 vjeçares? Po, në fakt ka edhe një ndihmës i cili e ka ndihmuar që të shkojë në Turqi, që është kapur para disa orësh dhe është ndjerë para gjykatës të procedurës paraprake, ndërsa më vonë u njoftua që edhe vetë ky pallço i njohur, domethënë këtu nga Shkupi, që është kapur nga autoritetet turke në një qytet të Turqisë, por ende nuk ka shumë detaje për shkak se konferenca për media është në zhvillim e sipër dhe këto ishin vetëm informacionet e para. E kuptoj, janë detaje që kapur, ndërsa sigurisht ato pjesë teknike vijnë më tep. E kuptoj, janë detaje që do t'i japi ministri i Brendshëm në konferencën për shtyp që do të dali për pak minuta. Megjithatë, Ferikan, ajo që e ka tronditur mbar opinionin ishte përfshirja e babait në këtë ngjarje. Mund t'na shpjegosh dhe njëherë, të lutem, me detaje çfarë roli kishte babai 14 vjeçares? Po, në fakt edhe pse kishte mohuar gjatë gjithë kohës, në momentin kur është ndjerë para gjykatës se ka ndonjë përfshirje, policia dhe prokuroria kanë ardhur në përfundim sipas deklaratave të bashkëpunëtorëve të tij se ai në fakt ka qenë informatori apo ideatori i rrëmbimit, sepse ai ka qenë i njoftuar me faktin që ish gruaja e tij ka patur para në atë moment dhe se e ka patur dobësi vajzë. Për shtyp, po për shkak se është në maqedonisht ne nuk po e transmetojmë dot. Ndërkaq, nëse ke ndonjë detaj të fundit për të shtuar përpara se të largosh? Po, i përcjellja, domethënë informacionet është kjo që po e flasim prej në momentin e parë se thjesht e ka konfirmuar policia se e kanë kapur kreatorin apo planifikuesin, koordinatorin kryesor, siç e ka quajtur policia, dhe aktorin kryesor apo atë që ka shkrepur nga arma për t'i vrarë 2 personat në Turqi, në qytetin Balık Şehir, dhe prej aty policia turke e ka marrë pastaj dhe sigurisht pritet që pas asaj të ketë koordinim me policinë maqedonase për ekstradimin e
ti dhe thuhet që tashmë është përgatitur edhe një padi penale në 100 faqe fillestare për të paktën 5 persona të cilët janë të përfshirë në këtë rast, pra edhe për vrasjen e 74 vjeçarit edhe për vajzën 14 vjeçare. Domethënë, nëse në 100 faqe përgatitet padia e prokurorisë, domethënë me këtë informacione fillestare që i ka mund të supozoj se si do duket, sa do jetë padia për në përfundim, domethënë kur ngrihet zyrtarisht kallëzimi penal dhe të filloj procedura penale kundër këtyre personave, të cilët thuajse të gjithë kanë pranuar fajin dhe e kanë treguar rolin e tyre, e kanë treguar itinerarin, e kanë treguar vendin ku janë varrosur trupat e dy këtyre personave dhe të gjithë e kanë thënë emrin e Ljupço Palevski Palços, i cili është arrestuar në Turqi si autori i vrasjes së dy personave. E qartë, Ferit Kant, falenderoj shumë.